Disa prej kandidatëve për student pretendojnë se në sistemin e pranimeve për në universitet, portalin U Albania ka pasur ndërhyrje, shqetësimin e tyre ata e kanë bërë të ditur online. Para se të bëheshin ndërhyrjet në sistem, ishte 300-ta. Pas shumë ndryshimeve, tani jam me 315-ta. Pas mbylljes së portalit dhe rihapjes, ky numër logjikisht duhet të zbriste, se përveç regjistrimeve në këtë dek, janë regjistruar edhe në dek të tjera. Mua më ka ndryshuar brënda një ore 3 herë sistemin. Kisha stomatologjin dhe farmacin me të verdh, kur ndryshoi dhe shkova jo 2 ose 20 kuota poshtë, por plot 100 kuota. Vazhdojnë ndryshimet në sistem. Këto janë disa nga denuncimet e bëra në rrjetin social një ditë më parë, për këtë të njëjtën në ABC News pyeti pranë rrjetit akademik shqiptar që menaxhon portalin, zyrtarët e të cilët u shprehen se renditja në lista nuk ka pasur probleme, por për një kohë të shkurtër mbi ngarkesa në sistem krijoi vështirësi në reflektimin e ndryshimit të vizës së fituesit të fundit. Tashmë sipas tyre situata është zgjidhur. Raundi i parë i regjistrimeve në universitet mbyllet më 15 shtator, deri në përfundim të tij, mbetet për t'u parë se si do të vijojë procesi.